substance, dhe substancën. Directness, frankness of our conversation. Dhe gjithashtu bisedën tonë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë dhe vlerësoj shumë. Fakto të flasim me dy shprehje që ne kemi. E para që ka të bërë në fakt, nëse ju keni nëse dikush në fakt nuk ka mundësi që të përjetoj kënaqësinë në fakt që të mund të përjetoj atë që njihet si mikpritje, ne kemi gjithashtu mundësinë që të mund ta ftojmë përsëri, që dikush të ftojë sërish dhe kur dielli shkëlqen. Por jo kur bie shi në fakt, është në fakt është një mik i rëndësishëm së bashku, edhe kur është e vështirë situata, edhe kur jemi duke përballur me sfida. Dhe kjo është diçka të cilën në fakt nuk mund të filloj t'ua shpres sa duhet, se sa shumë e vlerësojmë dhe të çmojmë. Dhe kjo në fakt është tribut për këtë vend, për misin që ne kemi, por gjithashtu edhe për kryeministrin, i cili është një partner i jashtëzakonshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jam këtu në vizitën time të parë si sekretar i shtetit në Shqipëri, dhe sepse ky partneritet mes dy vendeve tona është më i fortë se çka që ndonjëherë. Dhe marrëdhënia për ne është në fakt kritike për të adresuar disa çështje që janë vendimtare për popujt tanë, dhe kjo është një rrugë me dy kalime, dhe jemi duke bërë gjëra me njëri tjetrin dhe për njëri tjetrin në mënyrë që të përfitojnë si popullin shqiptar edhe popullin Shtetit të Bashkuar dhe madje përtej. Dhe si kyç, si alat, kyçi NATO, si një zë i rëndësishëm në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, ne kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme partneritetin, ndërkohë që Shqipëria ka qenë një antar e përkohshme e Këshillit të Sigurimit dhe sikurse ju referua në fakt edhe kryeministri gjatë vizitës me ambasadorin Linda Thompson Greenfield dhe kemi folur për disa gjëra të cilat janë shumë të rëndësishme për punën tonë të fortë së bashku veçanërisht për sa i përket penmbajtjes me njëri tjetrin për Ukrainën ndërsa është përballur me sulmin e Rusisë. Tani ndërsa flasim për Këshillin e Sigurimit, për Këshillin e të drejtave të njerëzit, kjo është një çështje e rëndësishme në fakt përfshir edhe institucione të tjera të rëndësishme si UNESCO. Kjo është rëndësishme jo vetëm për Shqipërinë, jo vetëm për rajonin, jo vetëm për Europën në fakt, ka vlera dhe pasoja edhe për botën dhe për këtë vlerësojmë së tepërmi. Gjithashtu kemi pasur mundësi që të diskutojmë sot shumë çështje dhe sfidat me cilat përballemi dhe jemi përqendruar para së gjithash mbi atë që jemi duke bërë për të promovuar, për të nxitur përpara sigurinë që bashkë ndajmë. Sikurse jeni e dini, Shqipëria ka qenë që nga dita e parë një mbështetje shumë e fortë e Ukrainës. Në të vërtetë ka qenë e para që ka ngritur dorën për ta ndihmuar. Ka qenë një nga vendet e para që ka dërguar ndihmë ushtarake në Ukrainë ndërsa u përball me agresionin rus. Ndërsa i kanë dërguar armë, municione, makina që rezistonin minave dhe aktualisht është një nga 10 kontribuese kryesor për të ardhurat për frymë, për ndihmë për Ukrainën.